Jashtë rrëthimit të kuvendit të Shqipërisë në shtegun që të çon Akademinë e Shkencave, zuri vend busti e Qirem Çebejt. Është vepër e Hektor Dule, skulptori që i njohur nga afër gjuhëtarin. Për të hedhur në bronzë njeriu në mençur që djenia kushtoi gjuhës shqipe, artisti kaloi në një proces të gjatë analize mbi atë që përfaqëson e Qirem Çebejt në shkencat albanologjike. Ka qenë bresa e një momenti kur unë flisje dhe i ndëgjonte me dorën kështu. Në zbulimin e bustit ishte edhe kryeministri Edi Rama. I fal edhe këtij parku një copë ndjesie çabejane pa qenë ngacmues për të gjithë tjerët rreth rrotull. Si artist vlerësoi veprën duke krahasuar mishërinë e Hektor Dules me atë të Odise Paskalit. E rendit në 5 gishtat e dorës mjeshtrore të skulpturës shqiptare. Për vitin e Skënderbeut, kryeministri kërkoi vajzës së gjuhëtarit Birkena Çebejt një nder. Publikimi të një thesari kombëtar, tezës doktoraturës të Qirem Çebejt, kushtuar Horës Arbreshëve në Sicili.